Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube. Jeto shëndetshëm. Mësojni fëmijët të bëjnë punë shtëpie. Tabela sipas moshës. Kjo jo vetëm që do të ndihmojë ata të disiplinohen dhe të njohin rregullat për mirëqenien e tyre, por do të kontribuojnë edhe në përfitimin e një lloji autonomie dhe pavarësie në jetën e tyre. Një mënyrë e thjeshtë dhe praktike për t'u arrënjosur ndjenjën e përgjegjësisë konsiston në të bëri të fëmijës pjesëmarrës në detyrat e shtëpisë, ja se çfarë rekomandojnë psikologët sipas shërbimit të psikologjisë bazuar në moshën e fëmijës. Për fëmijët 2-3 vjeç, të organizoj lodrat e veta, të ushqet vet, të hethë mbeturinat në kosh, të uiz bimet, të qoj robat e veta në vendin e duhur, për fëmijet 4 dhe në 5 vjeq, të vishet vet, të shkoj në tualet, të ndimoj në shtrimin e tryezës, të ushqet kafshën shtëpjake, për fëmijet 6 dhe në 7 vjeq, të shtroj shtratin, të organizoj tryezën e punës, të përgatis qantën e shkollës, të laj pjatën, të marë plurat apo të ndimoj në pastrimin e shtëpis. Për fëmi 8 dhe në 9 vjeqë, të lahet vet, të laj dyshemen, të kujdeset për kafshën shtëpiake, të përgatisë mëngjesin, të, përgatis më të laj pjata i vëzhguar nga prindi, për fëmijët 10 dhe në një mbëdhjet të pastroj dhomën e vet, të shëtis qenin, të pastroj kopshtin, të ndej robat, të kujdeset për vëlajnë apo motron më të vogël. Për fëmijët mbi 12 vjeç, të hedh plerat, të bëj pazarin, të fshi pluhurat, të qep me gjilpër, të mësoj shumë gjëra të tjera nga kureshtja. Në fillim, kur i ledzojmë të gjitha këto punë për fëmijët në duken të te për ta për ta, pas i mendojmë gjithë një të vegjër dhe, dhe të paft pa për punë, por duke u përfshirë në punë dhe duke marrë mbi vete për gjejsi, fëmija do të mësoj shumë. Do të mësoj të vlerësoj punën e tjetrit, të jetë falenderuas ndaj gjërave që i serviren apo shërbimeve që i kryen dhe mbi të gjitha do të mësoj të vlerësoj veten për mes për gjejsive. Mos haroni të bëni subscribe në kanalin ton në YouTube, jeto shëndetshëm.